Tregimi, pengesat në rrug, nga libri Pengesa është rrugdalja. Një legjend kineze flet për një mbret populli të cilit ishte dembelosur. I pakënaqur nga përtasia e subjekteve të tij, mbreti donte t'ju jepte një mësim të mirë. Kishte një plan të thjeshtë. Në mes të rrugës kryesore do të vendoste një shkëmb të madh i cili do ta bllokonte hyrjen në qytet. Pastaj do të fshihej dhe do të vëzhgonte reagimet e njerëzve, si do të veproni. Do të bashkoheshin për të zhvendosur shkëmbin nga rruga, apo do të shkurajoheshin, do të hiqnin dorë dhe do të ktheheshin pas. Me zhgënjim të thellë, mbreti vuri re se njerëzit e tij afroheshin pengesës dhe pastaj ktheheshin mbrapsht. Shumë prej tyre u ankuan, e shan mbretin ose mallkuan për fatin e keq që u kishte rënë në kokë, asnjëri prej tyre nuk mundi të zgjidhte situatën. Pas disa ditësh, një fshatar që shkonte në qytet, ju afrua shkëmbit, nuk u kthye pas përkundrazi, u përpoq me gjithë forcat e tij që të hiqte nga rruga. Pastaj në kokë i lindi një ide. U drejtua nga pylli për të gjetur diçka që do të mund ta përdorte si levë. Më në fund u kthye me një tek të madhe të cilën e përdori si levë dhe e zhvendosi shkëmbin nga rruga. Po shkëmbi gjeti një torbë me moneda floriri dhe një pusull nga mbreti në të cilën shkruaj: "Pengesa në rrugë bëhet rrugë më vete." Kur mos haro, në çdo pengesë fshihet një mundësi për të përmirësuar gjendjen tënde. Për ju, I am power.